Numri i rasteve është jashtëzakonisht i madh dhe është në një farë mënyrë ndoshta edhe dalur pak sa pe kontrolli dhe pikërisht konsideroj që është domosdoshme dhe jetike marrja masave të tilla, sikurse që është domosdoshme edhe respektimi i rekomandimeve nga vetë qytetarët, që janë rekomandime jashtëzakonisht lehta që kanë të bëjnë me mbartjen e maskave, me rujtjen e distancën dhe mbajtjen e higjienës.